Për diskutuar për këto, me mua në studio është gazetari Leonard Seferi. Leonard, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, kënaqësi, faleminderit për ftesën. Po përsëritet një skenar i ngjashëm si në Gaza? Për hirë së vërtetës, gjithë frika e gjithë, edhe komunitetin ndërkombëtar, e gjithë njerëzve që e ndjekin me interes këtë gjë, kjo ka qenë pra përshkallëzimi ose po themi shpërndarja e kësaj lufte për te Gazës, duke urritur ose duke zjeruar për masat e saj edhe në shtetet tjera të lindjes së mesme. Dhe fatkeqësisht, me gjërat që po ndodhin ditët e fundit, duket sikur kjo luftë, ky konflikt po zjerohet dhe duket qartë edhe nga thirrja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe të perëndimit për një pushim 21 ditor, gjë e cila ka ardhur me një ngulm shumë të madh dhe është kërkuar, po themi, në një formë më të fortë ose me një gjuhë më të fortë se çka qenë gjuha që është përdorur përpara këtij konflikti. Dhe në këtë kuadër marrim parasysh edhe po themi një farë vakumi ose boshllëku që po ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për efekt të zgjedhjeve të brendshme që po ndodhin atje. Me sa duket, Netanyahu nuk e merr seriozisht, por nuk po ja vë shumë veshin thirrjeve të Shteteve të Bashkuara në këto momente, duke marrë parasysh ndoshta kam përshtypjen edhe faktin që atje tashmë po ka një proces të zjarrt, ka një proces nga ato proceset që ne jemi mësuar të shohim, dhe në këtë kuadër besoj që është problem për shkallëzimi ose zgjerimi i kësaj lufte. Si mund të zgjerohet? Sepse ne kemi marrë informacione për sulme, po sulme sporadike, jo ashtu si çpritej nga Hezbollah, duke parë se është një ushtri e mirë organizuar me forca të shumta, me armatime nga më modernet, pra ndryshe nga çishte Hamasi, që si njësi gueril, këta janë shumë të organizuar. Për te asaj, Hezbollah kontrollon, po themi, Libanin. Është shteti zyrtar, është po themi në një paradis. Pra duhet sigurisht mes dy shteteve një luftë. Në raport me fuqinë që Hezbollah ka në Liban, dhe kjo sigurisht që i jep një farë po themi një farë epërsie krahasuar me Hamasin, që është brenda territorit të Izraelit e tjerë me radhë. Pra Hezbollah ndodhet në një territor tjetër, çka e bën edhe më të lirshëm veprimtarinë e tij. Dhe në këtë kuadër kam përshtypjen që po sigurisht që Izraeli ka atë teknikën e vetë, ka mbrojtjen ndër më të fuqishme të botë, dhe po jep, po themi, frutet e kësaj mbrojtje, sepse ka goditur dhe ka pasifizuar njerëz të rëndësishëm, njerëz me peshë që ka Hezbollah, por nga ana tjetër edhe organizata Hezbollah nuk është se ka një interes shumë të madh real për të bërë një luftë, sepse në një farë forme ajo kontrollon gjithçka, pra kontrollon shtetin, ka ekonominë, ka ushtrinë, ka krijuar një farë përsie në atë shtet, dhe nëse do të përballej në një betejë të gjatë, afat gjatë, këto gjëra do t'i dobësoheshin, pra do të dobësohej, dhe kam përshtypjen pra, që nuk është se ka një interes real, pra ka një, ndoshta nuk e di se çfarë mund të fshihet pas këtyre sulmeve, po themi, por sigurisht ose mund të jetë një formë kërcënimi, ose mund të jetë një formë që kërkon një diçka në kundrejt një diçkaje. Leonard, është i gjithë Hezbollah nën komandën e Iranit, apo mund të ketë edhe grupime që për shumë duan të fillojnë dhe të funksionojnë dhe të kontrollojnë shtetin, pra të bëhen forcë shtet dhe jo të jenë në urdhrat e tyre, pra se kjo ndoshta mund të sqaron. Në aspektin e hierarkisë, pra Hezbollah është krijuar rreth viteve 80, kam përshtypjen në 82-shin, sigurisht janë një grupim shia i orientuar dhe i mbështetur drejt për drejt nga Irani vazhdimisht. Por nuk mendoj se është në fuqin e një shkëputje ose e një devijance nga ato që pra nga urdhrat e drejt për drejta që vinë nga Iran. Ndjes, nga Irani. Pra e kontrollon Irani, kështu që është... Pa tjetër, është, pra thuhet që është degë drejt për drejt e
e Iranit në një farë forme, edhe mbështetur, edhe e sponsorizuar, por edhe e kontrolluar në një farë forme. I gjetin ndoshta disi të papërgatitur ato sulme që nisën që me shpërthimet e radiove dhe më pas me një sulm ofensiv direkte, drejt për drejt nga Izraeli? Po bëhet parafërsisht rreth një vit që nga sulmet e përpara nëse kujtojmë. Dhe ishte po thuaj se kishte marrë një farë drejtimi, sepse u përfol shumë edhe për armë pushim, për një paqet që ndrushme të paktën për disa kohë e tjerë me radhë, dhe fakti që ky sulm vjen në këto momente, sigurisht që edhe ishin të gjetit pa përgatitur, por nga ana tjetër është edhe një tendencë e dëshirës për të mos patur një stabilitet. Dhe kjo është ajo që më shqetëson, që na shqetëson, pra që shqetëson edhe aleatët për endimon më shumë. Mos me pas destabilitet? Që të mos ketë, sepse kjo është logjika, pra sepse po vinte në një vijë që në një farë forme si kur ishin sheshuar disa gjëra, kërkoja armëpushimi vazhdueshëm nga vendet perëndimore, Netanyahu nga ana tjetër ka edhe ai problemet e brendshme. Mirë, por herë pas here Hezbollah, jo herë pas here, po shumë herë ka goditur. Ka patur nxitje, ka patur dhe goditje, por që të vi pikrisht në këto momente dhe në këto përmasa ka një kohë shumë të gjatë, kam përshtypjen që nuk ka patur një përplasje konkrete, mund të ketë pasur sulme sporadike nga individ, ndoshta që edhe nuk kontrollohen drejt për drejt nga Hezbollahu, pra që janë pjesë e tyre, por që e shohin, po themi, atë dogmën e tyre e shohin ndoshta edhe të ndarë, ose kanë kritikat e tyre ndaj liderve, ndaj atyre, dhe ndërmarin ofensiva të herpasershme. Mund të jetë kjo strategjia e Izraelit tashmë kur duket se e ka dobësuar në mas të jashtëzakonshme Hamasin të bëjë të njëjtën gjë me Hezbollah në mënyrë që për një kohë të siguroj një farë paqe edhe qetësie. Netanyahu ka patur ato problematikat e veta për të cilat edhe kritikohet shumë, sidomos nga opozita e brendshme e Izraelit. Ka shumë njerëz që po kritikojnë drejt për drejt si Netanyahun, po kritikojnë ashtu edhe ushtrinë. Ka shumë njerëz brenda Izraelit që kërkojnë të mbyllet gjithçka, kërkojnë një paqe e tjerë me radhë. Dhe në këtë kuadër sigurisht që hapja e këti fronti nga njëra anë e dobëson, por nga ana tjetër edhe i jep një farë dore, me qenë se, pra mund tjetë edhe ajo logika që ju thoni, që me qenë se Hamasin e mbaruam në një farë forme, sepse djetë që tashmë Hamasi është në momentet më dobëta të ti, pra me qenë se mbaroj kjo, po mbarojmë punë edhe me pjesën tjetër që është shumë kërcënuas, gjithashtu Hezbollahu për Izraelin. Pra mund tjetë një logik e tilë, por sa duket si logik për të realizuar, ashtë nga ana tjetër është thikë me dy presa, ashtë nga ana tjetër mund tjetë edhe fillimi i një beteje, i fillimi i një lufte që ndoshta mund cilë edhe pasoja shumë të mëdha. Janë të interesuara vëndet për rreth se që të futet në një luftë të madhe dhe Irani është shumë largë, vëndet e tjera që janë rrotu, janë të interesuar për një luftë në shkallë të gjërë, mbështesin Hezbollahun, apo... Jo vetëm vëndet për rreth, por asë një vënd në botë kam përshtypjen që nuk ka interes për një luft tilë, sepse dihet që konflikti i lindjes mesme është një konflikt edhe me prapavi historike, po themi me prapavi fetare, tjerë me radhë, ka shumë element që më ndikojnë që kjo luft nëse përshkallëzohet, pra mos urojmë që mos ndodhi kur nëse përshkallëzohet, ndjes kjo do të prek jo vetëm zonën, jo vetëm lindjen e mesme, por Ballkanin edhe gjithë botën. E kuptoj, e kisha në marrëdhënie që shtetet kanë me njëra tjetrën, si mund të përshkallëzohet? Kush mund të vinte në krah Hezbollahut? Aty ka një... Nga shtetet? Diferencimi se si do të bëhet nëse këtë luft e bën Hezbollah, apo e bën vetë edhe shteti, ngjyra që do të marri, sepse do të ketë edhe të vrarë civil, sigurisht, dhe pastaj ajo që reagimi që vjen mund të nxisë, kam përshtypjen shumë vende të rajonit, mund të nxisë Iranin, mund të nxisë, pra Turqia është një vend gjithashtu ku presidenti Erdogan, kemi qenë dëshmitar që her pas here ka bërë deklarata shumë forta kundër Izraelit dhe kundër Netanyahut në veçanti.
Pra mund të kishte, pavarësisht se Emiratet e Bashkuara Arabe, shtetet arabe, në përgjithësi nuk është se kanë treguar, sepse nga, për efekt që ato kanë marrëdhënie shumë të mira dhe me shtetet e bashkuara të Amerikës, kanë qenë, po themi, në një farë, në një nivelit të silent, pra nuk është se kanë reaguar. Po këtë po them, duke parë reagimin që patën ndaj Gazës, shumë i zbet, shumë papesh që ftojnë gjithë Jordania, Arabia Saudite dhe vendet e tjera. Okej, është një formë, është një formë që okej, mund të jetë një dakordsi me liderët ose me drejtuesit, por kjo do të thotë që do të jetë e përhershme, pra mund të krijojë edhe mund të krijojë dinamika të brendshme me përmbysje qeverisë, me kërkim ardhje qeverisë të reja, sepse në momentin që kjo gjë përshkallëzohet, sigurisht që tek e fundit janë masat ato që do preken, do ndihen, të lënduar dhe këto mund të ndërmarrin dinamika të ndryshme që mund të prodhojnë edhe qeveri të tjera. Pra kjo është gjithë dilema, gjithë frika se mund të jetë okay, ato janë njihen për vende që pra është mbretëri e tjerë me radhë vjen e trashëguar, por gjithsesi çdo lloj skenari është i mundshëm në momentin që bëhet fjalë për jetë njerëzish dhe këto jetë njerëzish humbasin pavarësisht se tani pavarësisht se kush mund të jetë fajtori, por fajtor mund të jetë Hezbollah, por jetët e njerëzve të pafajshëm mund të krijojnë indicie ose dinamika të brendshme të grupimeve të ndryshme që jetojnë në shtete të ndryshme për të kthyer, po them, ose për të patur një reagim më të fortë. E kuptoj. Ka pasur thirrje për armë pushim 21 ditor thuaj, por me sa duket një gjë e tillë është e pamundur. Ndërkushtet kryesore, pra Netanyahu e kundështoi direkt, pra, por ndërkushtet kryesore që ai ka vënë është edhe rikthimi i popullsisë izraelite që është vendosur, pra bëhet fjalë për afërsisht rreth 60 apo më shumë fshatra që është vendosur si pasoj e këtyre sulmeve, dhe kushti kryesor është që pa u kthyer të gjithë të zhvendosurit në vend banimet e tyre, nuk mund ta vëmë në tavolinë në tryezë këtë lloj propozimi. Sigurisht nga ana tjetër përflitet që pra në Shëbau përfol shumë që jemi drejt pragut, madje u tha që po finalizojmë një armpushim 21 ditore etj. Kjo do të jepte shumë lehtësi edhe procesit në vetvete në Shëbau, sepse luftra sigurisht që ndikon. Por nga ana Izraelit u kundështuan, ndoshta mund të bjen edhe në një farë ujdije nëse Shëbau do të rrisë pak trysnin. Okay. Faleminderit shumë. Kënaqësi, faleminderit.